Pas goditja 0 me 2 rezultati, shënon golin e dytë, skuadra e flamurtarit, minuta e 44, dy fishojnë shifrat. Edhe njërë tjetër, ky moment largojnë mbrojtja dhe më pas goditja e Zhufës, nuk ishte e fort, me gjitha të kishte shumë lojtarë për para Halilajt, nuk e pa topin që i erdi pra.